Përshëndetje të dashur ndjekës dhe mirë se vini në podcastin ton Rishtazi. Dhe sot kam ftuar dhe ndodhi si rastësisht Ziadin Selen, por pse e bëj këtë hyrje pak më ndryshe? Sepse doja të diskutojmë dhe do ta diskutojmë sigurisht një moment për mua personalisht si gazetar dhe si pjesëtar i shoqërisë publike të një debati në parlament ku shqiptarët nuk arrinin dot të merren vesh se cila është më e mira për ta në kuadër të diskutimit të ligjit për përfaqësim të drejtë. Mirë po, filloi ky regjistrim me një lajm tjetër që erdhi nga gjykata kushtetuese, që përsëri prek çështjes shqiptare dhe heqjen pavarësisht se me një justifikim se nuk janë respektuar procedurat, heqjen e emrave në Tetov, emrave të rinj të shesheve dhe rrugëve. Pra do të diskutojmë sërish për çështjet shqiptare maqedone dhe asesi disi nuk ram rahat të diskutojmë për çështjet për të shkuar pak përtej kësaja. Por faleminderit që je këtu Ziadin Selen. Faleminderit për ftesën dhe për mundësinë. Thash një hapje e këtij podcasti pak më ndryshe, por nuk mundemi mos ta diskutojmë pikërisht këtë. Reagimi juaj për gjykatën kushtetuese për këtë vendim të fundit. Po është në vazhdim e asaj që kam thënë dhe më vjen keq që duhet jepet vërtetësi asaj që kam thënë në të kaluarën, që është mos e domosdoshme që vendimet e gjykatës kushtetuese të jepen të merren me badenter. Apo unë nuk e di tani sakt se si është vendimi, se sot doli, po me siguri përsëri ka pas mbi votimet nik edhe aty. Ideja e asaj që e kam edhe pjesë të platformës politike tani më, është që çdo ligj që votohet me badenter ose vendim që votohet me badenter, do duhet edhe në gjykatën kushtetuese të kalojë në të njëjtën formë. Emërimi i shesheve, rrugëve e tjerë hyn në kategorinë e atyre vendimeve që votohet me shumicë të dyfisht, qofshin në parlament, qofshin në këshillat lokal, dhe i tillë duhet merret vendimi edhe në gjykatën kushtetuese. Sqarimi deri tani është që do të dalë me një segment tjetër. Po, votimi në Tetov është bërë me badenter, por nuk është marrë një miratim qeveritar që në kohë është konsideruar teknik dhe ky moment është marrë si shkak po për ta sqaruar për korrektësi. Nuk duhet të humbim kohë me arsyetimet e këtyre që i nxjerrin plot. Herë qeveria s'pas ka marrë vendim, herë ku diun së shpall nga gazetën zyrtare. Këto janë teknikalitete që për bazë kanë që synimin bazë kanë që ne të na mbajnë aty ku kemi qenë. Që ne mos ndihemi të realizuar dhe të plotësuar edhe në aspektin kulturor, edhe në aspektin e të kaluarës tonë. Apo dhe ndihemi në sheshët tona qytetar të rendit të dytë, në rrugët tona, në shtëpitë tona ku banojmë sapo të kalojmë nga pragu i shtëpisë të shkelim në Jugosllavenska Narodna Armia, të shkelim në Josip Broz Tito, të shkelim në Marx Engels, e ku diun lloj-lloj satrapësh nga e kaluara që këtij populli i kanë diskriminuar, i kanë shfaros, por edhe i kanë vrarë. Unë shpesh e kam marrë për shembull në Blac, shkolla fillore e Blacës mban emrin e një komandanti partizan që vrau mbi 120 burra Blacali në vitin 45, diçka e tillë. Imagjinoni dot çfarë torture i bëhet një populli të tillë shqiptarëve aty në mesin e fshatit, emri i njeriu i cili ju ka vrarë gjyshin e u ka vrarë familjarët. Apo, kështu që unë uroj që të kenë ndryshuar në ndërkohë emër shkolle, por nuk e besoj me këtë lloj mentaliteti, sepse do dale përsëri në gjykatë kushtetuese. Si kjo, edhe në qoftë se është marrë vendim që ta kthejë atë vendim. Kështu që, me një fjalë, pyetjen që ne duhet t'ia bëjmë vetes me këtë lloj shprastire të krijuar me gjykatën kushtetuese është: a e kemi ndaluar majorizimin si një ndër segmentet kryesore të parapara në marrëveshjen e Ohrit? Përgjigja fatkeqësisht për mua është jo. Derisa nuk implementohet badenteri edhe në kushtetut, nuk e ke penguar majorizimin. Sepse e përkthyer ndryshe, çdo vendim që e sjell këshilli i ndonjë komune ose parlamenti, kupola e vendimarrjes kush na qenka gjykata kushtetuese. Kështu që ti mund sjellësh një ligj sot, gjykata kushtetuese mundet kur të doj
të mbivoton në aspektin etnik dhe të argëzon atë të drejtë. Njësoj si që janë përpjekjet edhe me ligjin për gjuhët. Që me i fjalë, kjo ndodhe rasisht, nuk e kam ditë që ka një iniciativë të tillë në gjykatën kushtetuese, por unë jam duke përgatit në të njëjtën kohë ligj në parlament për emërimin e rrugëve, shesheve dhe objekteve shkollore e tjera. Duhet marrë fund kjo punë. Ne nuk mund themi, ja do e sqaroj, sepse kam koncept iden, por nuk e kam hedhë në letër. Por arsyetimi, ne nuk mund themi që jemi shtet formues. Për sa kohë që 25 vite nga marrëveshja e Ohrit, një emër rrugë nuk është ndryshuar. Ne nuk mund themi që jemi të barabartë. Për sa kohë që në strugën time e tënden, Nazim, një emër shqiptari nuk e ke. A është kështu? Njësoj është në Kërçove, në Gostivare, në Tetove, edhe përpjekjet që bëhen. Do shta ti e din, kur kam qenë kryetar komune, kam thënë, okej, duke parë rezistencën që nuk pranonin Maqedonta, se si që të ndryshohet asë një emër rrugë, kam thënë, ja po i emërojmë rrugët me emrat e poetëve laureat të mbrëmjeve struganet poezisë. Edhe ata nuk e pranonin. Me fjalë, nuk mundet kushtetuta, thot, është shumë e qartë, thot, kushtetuta e mbron identitetin kulturor të bashkësive etnike në vend. E identitet kulturor është emërtimi i rrugës, promovimi i figurave nga e tanishmja dhe e kaluara jon. Apo kjo ka të bëjë me identitetin tonë. Ku e marrin drejtën këto zotrinj që ta heqin për shembull emrin e Dervish Carës. Në cilin segment Dervish Cara ka qenë dhe ka luftuar kundër, po them, Maqedonisë së Sotshme. Ktu ka edhe një përgjigje tjetër që flet për mendsinë e kësaj qeverie. Dervish Cara ka qenë kundër mbretërisë serbo-kroate slovene dhe prezencës së saj në këto territore. E tani heqja e emrit të tij nga emërtimi i një rruge në Tetov nuk flet gjë tjetër vetëm se për mendsinë e kësaj kaste politike që është shumë ngushtë e lidhur me botën serbe. Kjo është po e njëjti reagim i kësaj lloj mendësie. Kur ne u morëm vesh si faktor politik shqiptar në platformën e përbashkët, në tryezën e përbashkët partive politike, për të dënuar gjenocidet, të cilët janë bërë në shekullin e 20 ndaj shqiptarëve, u ndes klasa politike, një klasë politike, një shoqëri, e cila nuk është e gatshme të përballet me të kaluarën, jo për ta natemuar dikënd, po për ta ndërtuar të ardhmen mbi këmbë të shndosha, nuk ka perspektiv, sepse pak a shumë në të njëjtën situatë gabimi më i madh për shembull që u bë gjatë luftrave në ish Jugosllavi. Gabimi më i madh ishte që nuk u përcaktu fajtor. Lufta e dytë botërore kishte një epilog. U bën një gjyq dhe u përcaktu fajtor. Dhe me gjithë gjenocidin që u ushtru në Republikat ish Jugoslave, duke nis nga Kroacia, Bosnja, Kosova, e gjithë, nuk u vëndu faj sërbe. Dhe prandaj, sot, ne po përballemi me probleme të kësaj natyre, duke mos e gjetë fajtorin. Prandaj, realisht, unë mendoj që kjo është skandal dhe kjo flet për nevojën që sa më shpejt në ndryshimet kushtetuese, faktori politik shqiptar përfshirë edhe mua, brenda saj, duhet të kurzojmë ndryshimet kushtetuese edhe me badenterin në gjykatën kushtetuese. Ja këtu, a mendon Zjati Sela që do krijohet një atmosferë politike e tillë që faktori shqiptar do bëhet bashk për këtë çështje? Se kam përshtypje që me disa vendime që i mori gjykata kushtetuese, sidomos për çështjen e ligjit të gjuhëve, që pritet me një vëmendje të madhe dhe e dim që reagimi është i madh, kjo tani katapulton disi edhe më shumë idenë që çdo subjekt politik shqiptar do ta ketë si kërkesë ndaj subjekteve maqedonase patjetër badenterin në gjykatën kushtetuese. Por duke marrë parasysh debatet në parlament për ligjin, për përfaqësim të drejtë, për gjuhët e kështu, a mendon që shqiptarët, subjektet politike shqiptare në Maqedoni do të mund
të artikulojnë me një zë kërkesën për gjykatën, për badenterin në gjykatën kushtetuese? Atë përgjigjem drejt. Po. Pa asnjë fshehësi ose tendencë. Unë nuk mendoj që faktori politik shqiptar do të arrijë unitetin e mjaftueshëm në mënyrë që të ndërtojë të ardhmen për shqiptarët tunë në Maqedoninë e Veriut. Për sa kohë, sepse këtë na tregon edhe e sotshmja, edhe e kaluara. Për sa kohë që joshen nga mekanizmi pushtet të cilën bloku politik maqedonas e ka imponuar të shqiptarët. Apo. Dhe shifni, mos kthehemi shumë mbrapa në kohë. Vetëm shifni këta 2 vjeçar. Se e morët për shembull ligjin për përdorimin e gjuhëve. Shifni ndryshimet diametralisht ndryshe të Arben Taravari. Kur ne protestonim përpara gjykatës kushtetuese për të penguar abrogimin e atyre neneve të ligjit për gjuhët, Arben Taravari bënte lojtarin kryesor të Mickovskit, duke dalë dhe duke relativizuar që s'është gjë do hiqen vetëm disa nene nga ligji, si janë asgjë ata. Pastaj përdorte satirën e tipit ato të çadrave për njerëzit që protestonin, dhe në momentin që u mor mekanizmi pushtet tani është shndruar në patriotin e madh që kritikon qeverinë. Apo. Këtu problemi është në mekanizmi pushtet. Përderisa kemi në skenën politike aktor politik që primar kanë pushtetin dhe sekondare çështje tjera, unë kam thënë edhe në momente tjera, sjella do të jetë si në treg. Nëse këto përfaqësues populli nuk e kuptojnë që nuk janë shitës patatësh e specësh, apo, po janë mbrojtës dhe avancues të drejtave të atyre që pretendojnë që i përfaqësojnë. Vlera shkëmbyese është pushteti. Sidomos vëmëroja, se kjo është po e njëjta logjikë se si vepronte Nikola Gruevski. Ne kemi jetuar atë periudhë dhe e dim shumë sakt, apo josh me pushtet dhe njërin e mbante brenda, tjetrin e mbante te dera, është e njëjta logjike vëmëro dhe pëmënes, ndërsa çfarë duhet japish ti për shkëmbim? Ti për shkëmbim e jep. Po nuk ka ik durimi i njerëzve? Tash do kthehem këtu. Ti do japish dhe fatkeqësisht kjo klasë politike për shkëmbim do t'jape balancusin, për shkëmbim do t'jape gjuhën, për shkëmbim do t'jape të drejtën e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat, që s'ka të bëj me mua Nazim. Unë me këtë gjuhë dua të flas për këtë ligj. S'ka të bëj as me ty. Ka të bëj me fëmijët tu po. E ç'lloj politikani? Çfarë lloj ndërgjegje? Ka një politikan që do të ishte i gatshëm të votojë një ligj të tillë, duke e ditur që ja mbyll perspektivën fëmijës vet, që e ka parasysh çdo ditë. E nipërve e mbesave, stërmbesave që do lindin, unë mendoj që këto njerëz nuk meritojnë, në qoftë se deri në fund do ta kenë këto sjellje, nuk meritojnë pikën e respektit si njerëz e jo më votën e qytetarit. Apo. Prandaj duhet hequr mekanizmi joshje prej pushteti. Prej këtu do të nisë që ne të ulemi në tryezën e përbashkët partive politike që rastisht nga ajo që shohim sot. Jo, nuk është e pamundur. Ose dikush do të thotë shumë gjëra, jo të lutem Nazim, shumë gjëra duken pamundshme derisa arrihet vetdia popullore dhe qytetare. Dhe këtu ne jemi bashk, mendoj, sepse i vlerësoj mediumët, mediumët janë një ndër elementet kryesor të opozitës. Apo, dhe këtu duhet jemi bashk në ngritjen e vetdijes. Nazim, unë kam pas oferta për ty në qeveri. Apo? Pa kush beson të që unë kur thoja ore njerëz, jo, as nuk jam i interesuar. Për shkak se nuk hyet në dyer turpi. Nuk e ke marr pazarin e duhur, prandaj nuk e hyr në qeveri. Pra kjo është sjellja e mistrecave, kjo është sjellja e lajkatarëve, kjo është sjellja e mashtruesve që nuk kanë respekt për mua, jo se as nuk pres. Unë po të them, ky s'ka respekt për vajzën edhe djalin e vet. Ky s'ka respekt, nuk flas më për kombe, për flamure, për gjuhë. Ky s'ka respekt ndaj pjellës ti. E ti mendon që ky do skuqet kjo që ta bëjnë kur thonë që e kërkoj Mepson, ne nuk ja dham dhe po jo, më kët po t'ja përgjigjet se as kam hyrë negociata unë Nazim Rashidi. Unë po t'ja përgjigjen që nga këto lloj paftyrësh që shkelin mbi fëmijën e vet dhe mbi pjellën e vet, unë nuk pres
që të thonë ndonjë vërtet në opinion. Po i drejtohen popullit, mos prisni ju popull. As kam hyrë negociate. Unë kam pas për thënë, kam thënë, doni juve qeveri me mua. Kushtet i keni, kam thënë publik, apo jo? Dakor, po. Prej këtu nis, nuk ka ndryshe, dhe kjo ka qenë sjellja ime politike çdo herë, Nazi. Çdo herë. E qartë. Pikërisht do vi edhe se siç thash edhe në fillim, arsyeja ishte për ta diskutuar debatin në parlament, por tani ndodhi kjo që ndodhi me gjykatën kushtetuese. Dhe edhe një pyetje kam këtu te gjykata kushtetuese, si kjo kërkesa për badenter në gjykatën kushtetuese. A mendon se do të krijohet një blok politik shqiptar, praktikisht sipas logjikës tuaj dy bloqe, pra ata që do kërkojnë me çdo ngulm këtë ndryshim dhe të tjerë që ndoshta jo. Dhe kjo në një farë mënyrë do të nënkuptoj një bashkim, qoftë edhe me Taravarin, qoftë edhe me Ali Ahmetin, sepse nëse është kaq dramatike situata, siç e përshkruan, kjo kërkon një veprim përtej partive. Partive, dakord. Edhe egove, po. Nuk e di, jam përgjigjur në lidhje me këtë temë. Shumë me që ishte fundi. Ju po apostrofoni emra të veçantë. Unë kam thënë. E thash, po e elaboroj përgjigjen. Unë çdo herë kam thënë, sepse edhe kur kam qenë nismëtari dhe ideusi i tryezës së përbashkët të partive politike, ka pas aktor tjerë politik që më janë përmend, mua do ishe i gatshëm që të ulesh. Përgjigja im atëherë ka qenë e tillë dhe vazhdon të jetë e tillë edhe sot. Për sa kohë Nazim Rashidi merr vota prej popullit dhe ka deputet në parlament, nuk është e drejta ime që ta kontestoj karrikën që ja ka dhënë populli në tryezë, kujt do qoftë. Prandaj ai mekanizëm quhet tryezë e përbashkët e partive parlamentare shqiptare. Secili duhet këtë vend. Koha ka kaluar, jo që s'ka ardhur. Koha çdo herë është. E tani, kush duhet të vijë që t'i uli këto shqiptar bashkë? Se ja, qytetarët vazhdimisht ma thonë këtë pyetje, edhe unë ma bëj politikanëve, si ka mundësi që këto nuk ulen bashkë? Flasin vazhdimisht për të mirën tonë dhe nuk ulen bashkë të arrin këtë të mirën tonë. Ju dini të bëni fushata, tash është shumë lehtë me rrjete sociale, për shembull kishte një fushat shumë mirë, fol shqipotaj, shumë mirë. Mund të ketë edhe një fushat tjetër me që e kërkoni, mos e kërkoni na për kafene. Kërkoni me kampanjë, uluni shqiptar që ataj. Apo po them që të prodhohen iniciativë konkrete, se mu më goja duke e thirrë, ka disa muaj që po e riaktualizoj këtë temë. Prita të mbaroj kongresin dhe unë do të thirrë tryezën. Çështje tjetër pastaj se sa do i përgjigjen. I kam lënë radha atyre të cilët kanë më tepër deputet, që pastaj të vijë edhe radha edhe mua për sa kohë që s'ka një rregullore se si duhet funksionoj ky instrument politik. Unë kam insistuar prej atëherë që e para cilët një rregullore, që është instrument politik, jo në shërbim të imi. Në shërbim të ardhmërisë të gjeneratave shqiptarëve, edhe politike, por mbi të gjitha, ne na duhet unitet. Na duhet unitet për situata kur prishen balancet brenda bllokut politik maqedona siç është tani. Po na duhet edhe unitet edhe kur ka balanca, sepse brenda bllokut politik maqedonas. E vetmja formë më e lehtë për t'i arrit objektivat që s'janë kundër askujt, apo është unifikimi në disa çështje. Ne mund të jemi kundërshtar politik, mos ja zgjasim dorën njëri tjetrit, pa rëndësi ka, ama unë jam i gatshëm të flas me një zë për badenterin gjykatë kushtetuese, për shtetin binacional, mendimi im. Që mendojnë tjerët, prandaj është tryeza. Ti shohim të gjëra. Ky është realiteti i Maqedonisë së Veriut. Të flasim për temën e ligjit që po e mendoj, të flasim për ligjin për përfaqësimin e drejtë adekuat, po të flasim edhe për një element tjetër shumë të rëndësishëm. Ne gjithë themi që po çmontohet marrëveshja e orit. Apo? Jo vetëm ta mbaroj idenë dhe ti pastaj vazhdo. E kam se një çështje që është në fakt tetë e rëndësishme. Po. Ja po them, po çmontohet, ku çmontohet marrëveshja e orit? E para, kur u shkel legitimiteti. Dhe ne s'kemi sot e kësaj dite të ndërtuar mekanizëm. Çmontohet marrëveshja e orit me tendencat për ta zhbë ligjin për përdorimin e gjuhëve, a duhet të avancohet se s'është i mjaftueshëm. Shkilet marrëveshja e orit çmontohet me këtë lloj ligji, prandaj e bën vëmëroja.
Sepse ato deklaratat e tyne kundër marrëveshjes së Ohrit në këtë formë realizohen. Duke sjell një ligj që është i pasbatueshëm që ta sjell kriterin profesional mbi kuotën etnike. Kotat etnike se përjashtojnë kriterin profesional, por sa pikë i merr në konkurs kur je i diplomuar nga Universiteti Kirili Metodi? Shumë më tepër se sa pikët që i merr nga universitetet tjera. E si do arrika kjo situata hipotetike e ligjit këtyre kur do jenë kandidatet e barabartë, atëherë do shihet përkatësia etnike, me thonë çmontohet edhe në këtë drejtim. E me që po e çmonton, ne nuk guxojmë si faktor politik shqiptar të bëjmë rojën e vazhdueshme të diçkaje që po çmontohet, të diçkaje që bëhet e pavlerë. Cila është zgjidhja? Ne duhet vendojmë zgjidhje tjetër. Me që marrëveshja e Ohrit ishte kompromis, dhe shqiptarët ishin të kënaqur dhe kjo po ç'bëhet për të na kthyer mbrapa. Ne duhet punojmë në drejtim të shtetit binacional dhe një rendi të ri, marrëveshje të re politike dhe sistem të ri politik. Dhe me unifikimin e faktorit politik shqiptar, s'ka zgjidhje tjetër, as VMRO dhe PMN-ja, as kush do të qoftë tjetër. Duhet tulet dhe diskutojnë se si do jetë ardhmëria e shtetit. Dakor, me që e përmendëm këtë se do kthehemi edhe te ligji, po ishte një çështje që dua ta diskutojmë. E thua qartë që është çmontimi i marrëveshjes së Ohrit, por pyetja ime është kjo. A kemi tani një klasë politike që është në qeveri që nuk e kupton rëndësinë e marrëveshjes së Ohrit, që nuk e kupton momentin historik të një marrëveshje të tillë që solli një paqe mes shqiptarëve dhe maqedonasve? Është kaq e thjeshtë kjo apo mos ndoshta kjo bëhet më se del si pyetje natyrshme, që kjo klasë politike me qëllim e çmonton marrëveshjen e Ohrit që të vi në një moment dhe një pozicion të ri për të krijuar një marrëveshje të re, se pastaj si do jetë ajo marrëveshje e re, kur do hysh asaj pjesës të dytë që përdoret, ne atë nuk e dim. Po pyetja prandaj është, bëhet me qëllim? Jo. Apo thjesht nuk kanë peshën e gjithë atij procesi historik që ne kemi kalu bashkë si shoqëri. Kuptova drejt. Në qoftë se do ishte që bëhet me i qëllim për të avancuar, ku diun pozicionin dhe barabartësinë e shqiptarëve, do dukeshin sinjalet. Apo. Unë nuk shoh sinjale. Ti ke heq një balancues dhe ke një shprastir dhe nuk e din se ç'ndodh me punësimet, përfaqësimi sa realizohet. Ti askund nuk e vendon në temë rendi dite ndryshimet kushtetuese dhe ndryshimin e asaj kuotës mbi 20% me zavendësim me gjuhën shqipe. Këtu nuk janë sinjale për një marrëveshje të re politike. Ti sjell një ligj për përfaqësim. Ti sjellë për parësi dikujt tjetër. Ajo tjetër gjë. Ti flet për një ligj për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat dhe mundohesh që ta paraqesësh si shpike të ujit të nxehtë përgjegjësinë politike. Dhe këtë e kamuflon me ekspert, profesor universitar. Sikur ne tjerët s'dim ç'është përgjegjësia politike. Apo si një arritje, e ku diun me fjalë shumë bukura dhe shumë mëdha. Nuk ka përgjegjësi politike. Përgjegjësia politike është çdo ditë në xhepin e gjithë secilit. Pse s'ka përgjegjësi në qoftë se duhet ta konkretizojmë për ministrin e drejtësisë, që ligji është i qartë, ai nuk e zbaton, shkarkohet. Kjo do të ishte sinjal. Po përsëri, ne nuk duhet ta lejmë fatin tonë në duart të përgjegjësirave politike, diçka që është subjektive dhe që nuk prodhon ndoshta asgjë hiç. Apo sepse nuk ke kriju mekanizma mbrojtës që do ta mbrojnë shqiptarin dhe bashkësitë tjera pa e llogarit se kush do të jetë nesër kryeministri. Sa do jetë, ku diun, liberal, sa do jetë mendje hapur, a mendje ngushtë, ne mekanizëm na duhet. Dhe me këtë fjalorën kam fol edhe 2020 me kur fliteshte për kryeministrin e parë shqiptar. Kështu që, Badenderi kur u krijua për të sqaruar pak edhe për qytetarët, si kemi ndjeka këto zhvillime, ishte pikërisht një zgjidhje që parlamenti mos kishte dy dhoma. Parlamenti Maqedonisë, se ishte një diskutim i madh. E tani a ka kohë? Prit, dhe u krijua
momenti që Badenteri vetë, shkencëtari i njohur francez, e krijoi këtë sistemin e votimit të dy fisht. Por atij asnjëherë nuk i kishte shkuar mendja se shqiptarët do ta minojnë Badenterin vetë. Se këtu ne këtë situatë kemi, ku ti praktikisht në votime mundohet të mbivotohet një ligj brenda shqiptarëve. Dhe cili është shkaku? Po, pavarësisht shkaku, dhe ai tani shkencëtar që ishte, ku do t'i shkonte mendja atij që do thonin këto shqiptarë do bëhen dhe do ndahen dhe për çështjen e tyre do votojnë veç e veç. Tani, se mbarova komplet, mban edhe kjo që thua. Unë po flas për çmontimin e marrëveshjes historike. Dhe ne nuk guxojmë të bëjmë rojtarin e diçkaje që po çmontohet për ditë. Por unë shoh një problem e para punës, kjo kast politike që na përfaqëson në politik nuk e ka as pak hallin të krijohet kushte për një marrëveshje të re politike, as pak nuk shqetësohet nga ajo punë, por duan të bëjnë atë që bëri BDI-a 20 vjet, sepse ai keni dëgjuar deklaratat e tyre. Ato thonë, për çdo temë që hapët i përgjigjen BDI-s, po ju 20 vjet ku ishi. Me fjalë tjera, ato thrasin, po na lini edhe ne një 20 vjet që si të bëjmë si ju. Apo. Mund shqetëson edhe fakti tjetër. Kur unë them që shkilet legitimiteti e mora parimin bazë të çmontimit të marrëveshjes historike. Apo. Nuk e bëj këtë për të mbrojtur interesat e ndonjë partie ose partie tjetër politike. E qartë. E mbëj për të mbrojtur sovranitetin e votës shqiptare. Unë votën kështu e kuptoj. Unë këto nuk them në risi. Kush ka dash vesh ta dëgjohë, duhet ta dëgjohë. Kur Kristian Mickovski u ul me Arben Taravarin 50 metra nga studioja juaj, dhe ja zgjati dorën një javë ditë përpara zgjedhjeve dhe e zgjodhi partnerin e koalicionit, unë ju përgjigja dhe i thash me që Kristian Mickovski pas ka gjetë territorin e vet, se ku maqedonasi do e shprehin sovranitetin e vet me votë dhe do zgjedhin përfaqësuesin e tyre, ja po bëhem zemër gjerë. Let ma tregoje ku e kam unë territorin që qytetarët shqiptarë të zgjedhin përfaqësuesin e vet dhe shprehin sovranitetin e vet. Natyrisht përgjigje e papranueshme për mua do të ishte Shqipëri, jo këtu, në tokën time. Dhe kësaj toke, për sa kohë që sillet në këtë formë vëmëro dhe pëmëneja, për sa kohë sot e kësaj dite, bën edukatorin dhe i dëgjojmë ne edhe në deklarata edhe gjithandej, dhe thotë edhe shumë kohë ju do rrini në opozitë. Se këta i zgjedhin se kush do t'jetë në qeveri. Apo jo? Dhe ti hesh nga ana tjetër, flas këtu tani edhe për atë pjesën tjetër të opozitës, që thot legitimiteti është kel, cila është zgjidhja? A ke dëgjuar në zgjidhje prej BDI-s, Zotit Ahmeti, eksponentë të tyre? Në qoftë se zgjidhja sipas tyre qenka, se në qoftë se sjep zgjidhje dhe ankohesh, ti lutesh Kristian Mickovski që të marrë pjesë qeverisë, apo? Atëherë ndryshon ka rregull, ja? Prandaj, unë them, ka mungesë përballë me pyetje ndryshme, shumë parti politike. Kauza skemi ne. Se parti politike kemi plot. Kauza dhe parti politike që se kanë kauzë vetëm pushtetin ka veç një. Kjo është sot lidhja shqiptare dhe ka qenë aleanca për shqiptarët deri dje. Dakor. Prandaj, edhe në këtë dimension duhet ti themi gjëra troç. Ai e për të mbrojtur legitimitetin. Kjo bëhet me presion publik dhe me hapa konkrete. Nuk mundet vëmëro DPMN-ja të lejohet të sillet në këtë formë si sillet, formë edukative që ti të kesh kujdes që çfarë flet se s'merr kanë qeveria e nesër. E kjo do të krijojë kushte, vetëm këtë rast do të krijohen kushte duke krijuar momente për të ullë për të bërë një marrëveshje politike dhe sakt duhet të definohet edhe çështja e legitimitetit. Deri tash, ndoshta ka qenë mirë, po gjërat në sistemet juridike dhe politike, çështjet rregullohen kur krijohen precedentet. U kriju precedenti në 2006, është dash të rregullohet. Tani është kriju precedenti me gjykatën kushtetuese me Badenter. Duhet të rregullohet. Se edhe ligjet janë materia e gjallë. Po kjo është praktika edhe shteteve tjera. Në të gjitha, po ne vazhdimisht shohim. Për shembull, ajo që dihet. Shohim ndryshimet e ligjeve edhe të natyrës tjetër, ligji për trafik. Ja po marr një shembull. Ja po marr adoptua për safe city, domethënë gjërat ja po marr një shembull që botërisht dihet, ndoshta s'ka qytetar që se dinë se ne shumë kemi qejf shohim Amerikën, dhe mos shohim ç'bëhet tu apo. Çdo qytetar e din që në Amerikë
mandati I presidentit të shtetit është kufizuar në 2 mandat. Po. Pa e din kur është bë kjo? Shumë vonë, po. 1950 e ca. Shumë vonë. I vetmi president, domethënë, këtë praktik e ka vendosur George Washington. Mbaron mandatet dhe duke mos dashur të përjetohet si një monark që ai luftoi për të larguar, me 2 mandate e kufizoi vetën dhe kjo praktik ka vazhduar 150 vite mbrapa çdo president 2 mandate. Së fundmi dhe Hungaria deri te Roosevelti që I bëni 3 mandate dhe prestaj u rregullu me ligj. Prandaj kjo çështje do zgjidhe jo vetëm ankimim dhe qarje në opinion. Dua të të pyes në këtë pjesë të fundit të programit për atë që të ftova që në krye të herës, domethënë që ishte arsyeja, por ngjarjet e ditës disa herë na marrin. Për mua, edhe pak para fillimit e fola dhe ta thash, po do ta bëj pyetjen dhe publikisht, pamja në parlament ku deputetët shqiptar argumentonin, se po I zgjedh fjalët, në aq formë kundërshtuese, njëri me tjetrin, për një ligj I cili në esencë duhet të rregullojë të drejtat tona të përbashkëta, në qoftë se dikush do ma kishte thënë se do ta shohësh këtë gjë, nuk do ta kisha besuar asnjëherë. Po ku dua të dal me këtë përshkrim, Ziadin Sela? Ligji për përfaqësimin e drejtë, qartazi ka mangësi. Si ka mundësi që një klasë politike me këmbgulsi nuk e pranon këtë gjë? E bëj këtë pyetje, ta bëj ty këtë pyetje, sepse ti ke kaluar, dhe po të ndërtoj me ti se ne njihemi prej vitesh, periudha të jashtëzakonshme delikate të jetës tënde me mënyrën se si është votuar në parlament, pikërisht për çështje shqiptare. Dhe mos bashkimi I shqiptarëve në një çështje që detyrimisht na prek të gjithëve, kushdo që të ta sjellë ligjin, për shumë qytetar kjo është absurde. Pyetja është si ka mundësi që ne arritëm në këtë pikë që shqiptarët mos të bëhen bashkë për një të mirë të përbashkët. Nazim, kemi qenë në këto situatë. Edhe në të kaluar. Edhe unë shpesh ja parashtroj vetes këtë pyetje, si ka mundësi që ne për çështje që na bëjnë bashk, mos e themi të paktën atë që është, apo leja ndor Mickovskit të dalë dhe thotë që s'është e pranueshme. Po mos e bëj avokatin e ligjit të Mickovskit për ta bë të pavlerë një të drejtë që buron nga kushtetuta. Pyetja e parë që duhet bërë është pse duhet të ketë përfaqësim të drejtë dhe adekuat në marrëveshjetorit pastaj në kushtetutë. Përgjigja që gjithë secili e din, edhe jeton Shazivari, edhe kjo kas politike që e mbron këtë, është që sepse diskriminimi në punësim, në Maqedoni ishte dhe vazhdon të jetë mbi baza etnike. Ne nuk kemi pas probleme se na kanë mengu mjekët e mirë. Ti ishe Nazimi me diplomën mjek ose gazetar, por në momentin që paraqiteshe me emrin dhe mbiemrin tënd përpara këtyre institucioneve, ti të përplasësh të dera përpara fytyrës. Diskriminimi ishte etnik dhe ti nuk mund të rregullosh të problematik duke përjashtuar bazën kryesore pse duhesh të kjo e drejtë të shkruhet në kushtetutë. Dhe kjo është kuota etnike patjetër duhet të jetë. Apo? Tani, ne folëm edhe në lidhje me këtë temë. Për mua është me të vërtet absurde. Për një çështje që ndoshta e thash në emision, te pjesa tjetër. Unë nuk e kuptoj këtë ligj si një të drejtë që do më garantohet mua, si Ziadin Sela. Unë I kam 53 vite dhe ka ikur koha më e konkurimit tim në tregun e punës, qoftë në administratë publike, kudo që tjetër. Këtë ligj, çdo njeri, çdo deputet shqiptar, ja shfrytëzoj rastin t'ju bëj thirrje. As pak se kam të nevojshme unë edhe thirrje u bëra dhe a ditë, unë as pak se kam të nevojshme të hyj në kritika. Të merremi, kur sillet ligj për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, të merremi me ligjin për gjuhët. Dhe duke harruar gjithë skenarin që u asolla vëmendja dhe a ditë në parlament, kur u soll ligji për gjuhët kishte shator, tenda, para parlamentit, jo për të mbrojtë gjuhën, po për të pamundsuar përdorimin e ligjit për përdorimin e gjuhës.
Si arrin kjo klasë politike të harrojë këto momente politike të rëndësishme të shqiptarëve, nuk ka lidhje kush ishte në pushtet. Këto janë momente të ligjeve që e definojnë gjithë shtetin tonë. Unë kam hallim pse e zhvendosin vëmendjen. Po nuk mundet dikush të dalë dhe të krenohet me 3 mandate që i ka pas deputet dhe tash e pas ka djalin deputet dhe të thot nuk ka ligj për përdorim për gjuhën shqipe. Po ç'ke bë ti aty zotri? Me që i pas ke pas të do. Cila është shkronja që ke bëti? E unë nuk e harroj ligjin e gjuhëve. E kam pagu me gjak. Se në 27 prill unë kam qenë edhe për gjuhën aty. Ky është kushti që unë i vendova qeverisë sa asë kohë. A mund shkoj unë përtej kushtetutës? Jo, mos mund shkoj. Përtej kushtetutës. Dhe ti tani ma merr sot shembullin dhe krahason në debatin për ligjin për përfaqësime drejt dhe adekuat, tregon sepse nuk qenë kanë zbatuar masat ndëshkimore të ligji gjuhëve. Zbatoj zotëri. Kjo varet nga ekzekutivi. Merri dënoj, për mu futi edhe në burg, nëse si pagojnë dënimet. Se kështu arrije zbatimi. Po kjo është dëshmia më e mirë sepse duhet ketë masa ndëshkuese çdo ligj. Dhe harrojnë që kishte shator, kishte protestues, kishte diskutime për ta pamundsuar. Kishte hypje në foltorën e krye parlamentarit për përballje fizike nga VMRO DPMNE-ja. Po kishte kthim një herë, e 2 herë, e 3 herë nga presidenti. Po u dash që shkohej me nënshkrim të kryetarit të parlamentit. A ja bëjnë pyetjen vetës këto njerëz? Pse? Duhesh të bëj gjithë kjo lufta e ligji. Se ishte i keq? Pse gjykata kushtetuese don të argëzoj? Sepse ishte i keq, dhe pse një deputet maqedonës para 2 ditëve nuk e mor fjalen për diskutu për ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Përgjigjen në qoftë se din vaja punë, i kanë arrit qëllimet. Prandaj s'flasin. Prandaj, nuk ka përfundu, unë ju bëj apel të gjithë deputetëve. Është ligj për fëmijët tuaj, nuk është për mua. Gjithë deputetëve shqiptar, edhe të komuniteteve tjera, se si duhet duket ligji, unë jam i vetëdijshëm që si kam numrat për ligjin që e kam në procedurë, në të njëjtën seancë. Ama unë duhet ta vendoj standardin. E kanë ligjin tim, le ta shohin. Ua kam çuar çdo grupi parlamentar. Ligjin që ti bashkangjiten. Diskutohet çdo deputet i shqiptar, por edhe LSDM-s edhe VMRO-s. Edhe deputetëve turq, edhe të komuniteteve tjera, se ky ligj është edhe për ta. Unë nuk them që s'duhet respektu, ku di unë komuniteti turq, po duhet respektu. Në qoftë se janë 4% në strug, 4% të gjykatësve në strug duhet jenë turq. Në qoftë se 30% janë maqedonasit, as të jenë gjykatës maqedonas. Janë 5% shqiptarët, 55% shqiptarët. Dhe kjo duhet jetë realiteti që reflekton çdo institucion. Po më unë në ligjin tim shkoj edhe në një dimension tjetër. Barazin gjinore. Në qoftë se 2 kandidat nga kota etnike që kërkohet për atë kandidat, njëri është femër, njëri mashkull, do pranohet i gjinis, duke plotsu kriterin profesional, që është e nënpërfaqësuar. Po si do arrim në barazin gjinore në për institucione, në qoftë se ti nuk parasheh masa konkret. Parimi i barazisë është i njëjtë për të gjithë, edhe parimi i diskriminimit, formula është e njëjtë, që një shumicë e caktuar që ka pushtet ushtron presion ndaj një paqe të caktuar. Shumë lehtë e kanë ta shohin se si duhet duket. Le ta marrin dhe ta lexojnë ligjin që ua kam dorëzuar dhe le ta shqyrtojnë, nuk ka asnjë problem. Unë jam i gatshëm të ulem me gjithë në emën të perspektivës, sepse unë kthehem të atyre që i kam shpi unë fundit. Qartë. E atyre, se unë kthehem të shpesh më shbë pyetja, kur kam hyrë politik direkt, kur më ka lidh vajzave në zinë, kështu ku jam përgjigj çdo herë. Po. Se vajza im unë s'kam dash që tjetë ajo që do e ketë kaluarën që i kishte baba i saj. E qartë. Që s'kishte drejt shkollohet në gjuhë shqipe në gjimnazin e Strugës, apo? Që ishte nipi i njeriu që ishte largu nga i vend pune dhe shifështe me sy tjetër gjithë familja, kështu ngjante diskriminimi. Që 14 vjeçar është dash largohet prej shtëpie, që mbasi mbaron shkollën e mesme nuk i lejohet të pranohet në universitetin edhe s'kishte,
Kirilit, apo e bashkë me Nazimin kemi qenë detyruar të shkojmë në Tiranë, mirë sepse u mbushëm me frymë shqiptarie, fundit, apo s'kam dash që ta ketë të njëjtën ardhmëri. E kështu, prandaj u bëj thirrje, ka të bëj me ata. Kam edhe prandaj duhet kenë kujdes. Vota për këtë ligj në emën të fëmijëve që i kanë shtëpi dhe projekcioni që do krijojnë për ardhmërinë e tyre duhet të jetë kundër për këtë ligj. E gatshëm të hapemi dhe të nisim të negociojmë, ligj duhet. Unë kam udhëheq këtë kampanje. Se këtu dua të pyes. Se në çfarë kuptimi? Është e qartë që kritika e ligjit është bërë, opinioni e di, nuk mund të fshihen disa mungesa që ka ligji, por a do arrihet një moment që ligji në fjalë, qoftë edhe ligji që ju e propozoni si parti, të mund të amendohet që të arrihet më e mira e mundshme. Se le të jemi praktik, në qoftë se është në proces, kjo do të thotë që shumica parlamentare e ka marrë parasysh këtë gjë dhe do të kaloj ligjin ose do tentoj ta kaloj. Por në këtë proces, me gjithë këto reagime, mund të arrihet një moment që ligji të amendohet, se ende ka mundësi dhe të krijohen ose të jepen zgjidhjet më të mira të mundshme? Unë kam konkretizuar këtë që e bën si pyetje ti. Jo, tani pse ta bëj këtë pyetje? Për të qenë realist dhe fair edhe ndaj të tjerëve. Në qoftë se është në procedurë, një ligj, ju e keni ligjin tuaj, unë e kuptova. Por a nuk mund të ta bëj ndryshe, a nuk mund të ribashkohen, dhe të bëhet më e mira e mundshme, domethënë, pse kjo nuk mund të arrihet kur të gjithë e dimë që ligji ka defekte? Pra unë prandaj nisa të përgjigjem. Unë thash e kam konkretizuar këtë çështje. Atë që ti e parashtron si pyetje, unë e kam konkretizuar, jam në hapa. Pak më herët thash, ligjin u kam dorëzu të gjithëve. Kur kam dorëzu që t'i bashkangjitën ligjit, u kam dhënë që ta lexojnë dhe tulen dhe të vinë bisedojmë që ne mendojmë që duhet të jetë më ndryshe nga kjo. Kur ta dorëzoj një dokument për shqyrtim, në kupton që jam i gatshëm për të negociuar. Por pa hequr dorë nga parimi bazë i të drejtës përfaqësimi të drejtë dhe adekuat, që është kuota etnike. Unë nuk heq dorë për asaj. Kështu që, natyrisht që unë jam i gatshëm e përsërita disa herë për të çfarë do ndodhë se miratohet ligji? Ligji nuk do miratohet në qoftë për sa kohë që ka njerëz vetëdijshëm, përfaqësues popullit vetëdijshëm. Tani ndoshta rrezikoj të jemi vrazhd dhe rrezikoj që të dëgjoj. Nazim, shpesh ne e përdorim fjalën tradhti vend e pa vend. Po tradhtia kështu ngjan. Mos kena si dilemë shqiptarët. Ai që voton këtë ligj i bën tradhtin më të madhe fëmijës vet. Perspektivës popullit vet. Dhe lirisht le ta quajnë tradhtar. Në qoftë se unë do jem për atyre që do e votoj këtë ligj, vulën e tradhtisë le të më vendojnë mballë dhe të përshtyn këtë më shohin. Sepse je përfaqësues populli. Nuk flas se dikënd urrej, por thras më tepër për të ndërhyrë në ndërgjegjen e çdo deputeti dhe ta ketë parasysh përgjegjësinë që ka, jo për sot, jo për partinë që përfaqëson, po për popullin, pjesë e secilit është. Prandaj, unë nuk mendoj që qeveria i ka numrat për ta kalu me badenter kalon ky ligj. Përpjekjen e parë bën që të jetë badenteri, po lirisht, thash, përveç anatemimit dhe stigmatizimit në popull me vulën e tradhtarit, nuk ke mekanizëm tjetër. Nuk shoh. Po votimi i këtij ligji në këtë formë siç është tradhti, tradhtia s'është me brinjë. Kështu është. Në fund, doja të të pyesja më shumë për lidhjen shqiptare, një subjekt me emër të ri, po me kryetar të njohur. Po e mbylli me këtë në ç'kuptim. Po flitet shumë që do të ketë zgjedhje të parakohshme. Mendon që lidhja shqiptare do të ketë suksesin që e kishte Aleanca për shqiptarët kohë më parë, pavarësisht gjithçka asaj çfarë ndodhi dhe këto temat etnike, të marrëdhënieve ndëretnike, nëse e dominojnë fushatën, do përfitoj më shumë lidhja shqiptare apo sërish do
do të kemi një rezultat ku do kemi nacionalist Maqedonas, nacionalist shqiptar dhe vendi do hyjë përsëri në krizë. Shumë mirë e the, nuk është në risi, emri mund tjetë risi, po unë jam aktor politik me eksperiencë dhe i vjetër, kështu që ju e përshkruat edhe arritjen e peshës politike që kishte Aleanca për shqiptarët dhe do arrijet të njëjtën lidhja shqiptarët. Po këto janë format se si ne kemi arritur që të kemi peshën politike. Jo me qëllim të arritjes së peshës politike, po me qëllim të përfaqësimit sa më të dinjitetshëm dhe të vërtet të shqiptarëve dhe interesave të tyre. Artikulimin e vërtet të atyre që kanë interes shqiptarët në projekt ligje, ndryshime kushtetuese dhe çështje tjera që kanë bëjnë me prioritetet strategjike të cilët duhet t'i kemi ne si kom. Kështu që në këtë drejtim, unë nuk kam pikën e dilemës se lidhja shqiptare do të vazhdojë të korrë suksese, sepse ne çdo herë unë kam parapëlqyer dhe njerëzit të cilët janë pjesë e jona, ne kemi parapëlqyer çdo herë të jemi të vërtet përpara shqiptarëve. Dhe ne nuk udhëheqemi nga interesa personale dhe këtë e shohin shqiptarët, pa marrë parasysh këtyre që duan ta kamuflojnë. Nuk udhëheqemi nga interesa qeverie. Ne udhëheqemi nga interesa gjeneratash. Kritikët thonë që me këtë do të marrë fund karriera juaj politike, sepse është shpartalluar Aleanca për shqiptarët në disa fraksione, nuk është më vetëm një pjesë janë në qeveri, një pjesë janë në ashtu. E vërteta është që prandaj po e bëj pyetjen, mendon që ky moment është një moment i ri politik ku lidhja shqiptare tashmë me ty në krye do ketë një rikthim të dinjitetshëm, ja ta përdor këtë fjalë. Natyrisht. Mos hy me numra deputetësh me kështu kalkulimesh. Unë nuk jam nga ato që dorëzohen. Dhe lidhja shqiptare do ketë rikthim goxha të dinjitetshëm në skenën politike. Preferoj gjërat të thuhen ashtu siç janë. Aleanca për shqiptarët është shpartalluar në shumë krahe. Po këto krah s'kan bëjnë me Aleancën për shqiptarët që kanë përfaqësuar. Është shpartalluar krahu i Arben Taravarit, sepse kur nis me shpartallim aty do përfundosh. Nuk du të hyj asaj historie shumë, se ju kreton shpërndat prej asaj. E kupton, idenë e kam tek ky subjekti i ri tani. Unë nuk po i hyj, po them një të vërtet. Domethënë, Arben Fetaj ishte krau i tij, Azer Aliu ishte krau i tij që thirrën emën të Aleancës për shqiptarët, apo. Te nuk ka pas lëvizje të tilla, ke krau që kanë përfaqësuar unë. E nga ana tjetër, unë duke u bazuar unë jam njeriu që ndërtova Aleancën për shqiptarët. Unë jam njeriu që nga zeroja, Aleancën për shqiptarët e lash me 12 deputete, 70 këshilltare, me 3 komune, me faktori i dytë politik më i rëndësishëm në vend, te bloku politik shqiptar, por tash pa hyrë në ato manipulimet 2020-s, ndërsa Arben Taravari është njeriu që nga kjo bëri asgjë, apo. Kështu që bazuar ke kjo, unë përsëri do mundohem që ta ringriz dhe do të jetë një parti politike e dinjitetshme dhe faktor në skenën politike shqiptare, sepse te ne lexohet, mendoj unë dhe me këtë gjuhë flas, lexohet qëllimet që i kemi të pastra për të përfaqësuar dhe jo për të përfituar nga vota që e marrim nga qytetarët. Pastaj unë ndjej kënaqësi për një gjë si udhëheqës i një kauze politike. Dhe kjo kaos patjetër se duhet të jetë si ofertë qytetarët. Ndjej kënaqësinë që edhe bashkëpunëtorët më thonë me asgjë nga veprimet e mia politike si kryetar nuk kam bërë që deputeti im të skuqet në parlament ose ta mbyllë gojen dhe të mos flasë për një çështje që ka të bëjë me drejta e me përfaqësim të shqiptarëve. Aktorët tjerë politik përballen me këto situatash kur tjera gjëra merren vesh me liderët e partive politike dhe tjera mbrojnë në parlament. Apo, kështu që më nder se sa përgjigjen ta marrish nga populli, nuk ka nazim. Dhe jo nga kalkulimet e aktorëve politik që qëllim final kanë pushtetin. Unë duhet marr përgjigje nga populli, qëllim final të secilit e kam veprimtarinë time politike. Populli. Dakor. Këtu do ta mbyll. Sigurisht që kemi edhe shumë për të biseduar, por
do kemi raste të tjera, megjithatë kjo bisedë erdhi në një formë pak më tjetër se ç'ishte planifikuar për shkak të atij vendimi të gjykatës kushtetuese. Megjithatë, faleminderit shumë. Faleminderit për mundësinë. Dashur ndjekës, këtu do të përmbyllim edhe këtë podcast, sigurisht do të vim sërish me ju pas disa ditësh. Deri atëherë, mirupafshim.